Iku i Jack Davisit. Gjarë më përgjë e lupin. Hello. Për 10 lule, ku E bën? di pse më vjen më shumë se më thotë s'ke gjuajtur asnjëherë. Ndërkohë i kam gjuajtur mbi 10 herë atij, e kupton ti apo? jo? S'ke gjuajtur asnjëherë thotë. Ai shef për shembull që vetë gjun e njërit që më ka gjuajtur në për lojë, e vetë gjun e i pikun, e kupton? Ai thotë pse gjun atyre, ti pse s'më gjun mu? Po tjetër më vjen respekton mosha, pse mos i gjuj unë, s'e kuptoj. E s'ka ardhur i luli, i luli se hedh. E kanë mytë çunë është tash veç me kapelën të rejës. Veç me kapelën të rejës, e kanë mytë. Ja, se O, baby Montana. I ka rroba. O baby, mos harxo, mos e vrit mendën e Lali. Po çuna, s'kemi dorez? Na, vetëm fare, Se s'kemi dorez këtë? s'ka në dorez tani. Po pra thotë. Me tek Ferrari shtim 14.000 pikë ato. O Lulu, Ja, ja, mbyll, ja, se bën atë punë. nuk shan ai s'më shan mua, ja shoh. Se bën atë punë, Gladisi. jo. Dhe dyshë shumë faleminderit. Mërzitet po, po jo se shan, nuk e ka, nuk shan. A, live të viti. Po, live, live. Po ti pse lexosh dhe me ke lexu komente sa të sa. Jo komentet, në WhatsApp, sikur ja shej babalën. Ore lere mos tani fut dhe mos e fut në live në ishte vëlla, me mu me Fabin ishte në live. Të rrinte aty vëlla, të rrinte aty ashtu. Mos ne iki lali në live e frap. Edhe kur ikim ne pastaj se vika mirë atit. Po kur na ikën ne jo shoh kështu. Me na marrë i lojë të madhe, thua. Po kjo baby, o, që na ka dalë kundra ne, u bo dy lojë këtu na marrë lojën, është. Po followers e di, vëlla, di s'ta fut vëlla. Ta fut gjithëve. Çka ke me njerëzit që më suportojnë mua Olc? Po s'ka ma si gjorë, qa ka, se kjo hy live me ne, është. Po qa na del kundra? Kjo më gjumë për herë, më nuk e se hyn live, më gjumë, ka gjumë edhe herë tjera, s'është hera e parë. Po mirë, vëlla, kena i kuj me ne, thua? Po s'ka na i kuj me Jo, është baby. Mos ka na i kuj me Fabio Unë s'të njoh ish, Kush o Lulu? unë s'të njoh fare. Ka me pas kujnë ajo mund s'më njeh. I love myself. Po s'ka ku më njeri ajo dhe gjumë. Nuk është e parë që më ka gjumë, ka gjumë edhe kur kam qenë vetëm të kota, kupton? Bëjmë shaka, duhet të them, se bëj shaka. As unë se njoh të Fabian thot. E, këta që thënë se njoh unë, se njoh unë, duhet e njihta mirë. Por unë s'e di kush është për zotin, se kam haberin. Gjithmonë kur thojnë dy persona se njoh, se njoh, unë njihta mirë. Se kam haberin për zotin se kush është. E, i këto të larë herë, Fabio. I kanë ardhur ato klevizit të çuna. Mos i ke gjujt kundrat e asaj, o Fabio. Po që menimi keni, që menimi keni. Do bëj që menimi keni. Ha. Që menimi keni se se Priti sekond të marrë loja se po më dhjesin muhabetin, të marrë E di se do thotë se vazhdo, pastaj më mbrapa. Loja pra loja herë se po na bën në not. Që menimi keni si thënë të një ditë fund. 69 pikë. 69 pikë. Si e do, ha më Fabio Lala. Zotin nuk kam fiks numrin 69. Bërtit të babalja ki, e, bërtit të babalja me të madhe, kini kujdes, kini kujdes. Kur të vinë, do të kur të vinë. Po që na e gju lule më. Lajë këtu më, lajë këtu më, se Po jashtë loje. Lajë këtu Mos për rast. Lajë se po na mujtën do na kthejnë hallën. Lajë. Jashtë loje gjuna, s'gjun kundra me o Olci. Po sa ai është. Pa jeni më rregull jo, po sa jeni 100 në Brazil. O Leona, baby. Hajde burr më të çuna, vetëm share dhe tash, e këtë share, çuna share, të share, pa. share. Po pse në lojë ku tek goditje. Si kena pas ty, si Ose kena hyrë të bëjmë i muzikë, tjetër për Veselit. A po bale? Alla? A është ajo që kena pas ty të bëjmë muzikë me profesorë? Nuk gjoj gjë se s'më lën të fshek zjarret. Ç'a the? Mirë. A është ajo gota që kena pas ty të bëjmë kong, gjatë me gong për profesorë? Po, vëlla. A, pra. Pa në e fola unë me konfidencë, më po, po. Real deri të Zotit. Po çuna, i ke thoni tash ç'a buni pa bala thoj. Vajti gjuti Nikut Luani thoni, do të rrëbohet fare. I thash unë i gjujta, i gjujta Laçanit, Fabio Lalës, e Olsa Zarit ai Luan, thash, shkalloj ai. Po ai avioni im, më tha. Unë e thashë Katin e Dëreza, shkolla 200. Po pse çka ka më Po t'i thënë, po ç'kën t'i thënë në komente doli babalja nga live live e gjujti Luan, edhe u fut prapa lezë i troni. Po kush më shan më ç'a po thua, re, ç'a po thoni, po të shan. Mos bëni intriga se s'më shan mu Klevisi, budallin e mutit. Po jo, është të shan Klevisi. E atë të bëj, çaj se me rob shtëpie. Jo, më se nuk shan. Do ta nxjerrin atë në vendu pastaj, se kam kohë se kam nxjerr. Pse e kishte Klevisi? Sa nëse budallait më zaj mua, shok, se la mendje. Donald, Vilzo Donald. Këta sigur janë të lujtë me lojtarë të forta, me Torres. Sa doreza është kjo e shpume e pa shpume. Kush e helli Për 2 për 5, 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 çu në rrugës e kën. Po po Lala do më lojë po. Po Lala po Lala. Për herë ty të ka fal tas po ti fal. Çam ka falë se kam gjujt pikë me rob shtëpia, po ç'a po kota jo valla, bo ty si gjuna fqarja. Kam jam kam gjujt pikë me në familje. Ja kam gjujt për shembull mbas dy ditësh apo një tjetër, po ja kam gjujt pikë. Po ç'a po kota. Jo se si kam me gjujt, po për to edhe shumë dalur, tash ti ke gjujt lëvizje të plak. Në kurbet jam në shoku jot, si të jam. Pitushe. Followers. Hajde ti followers, kërcit në Luan ti, çfarë na e thot zemra një pikë. E Luanin aty pap, të hapi gojën. Se s'po të kuptoj. Nëse gjithë do të harroj. Ata morëm një një lojë në Olci. Po shkon ora 5, jo mor ora 1 gjithë. Nesër jam punë të shu beton, prandaj. Nata të dhëtë, po fleshe, ike, herët ike, për kokë të plakës. Di bra. Olci tu fol në telefon, bra, pra ne tu fol me Klevisin. Laminat, kush janë laminat, o Donaldi? Olci tu fol me Klevisin në telefon, tu bë kuvendi. Po ti ishe ai që e kujtove avionin, thotë. Robta ky ishte. Jo, është që kujtova unë, mor. Jo, jo, ky followersi. Ah, jo, është që kujtova unë në shtëpi. Sa intriga është borxhin që keni, ka mua atë borxhin që keni. Ora një për kokë tënde, për kokë të plakë, ta ka i këpiçke e mendjes. Na futi bllok thot. Më kërkoj borxhin direkt, se erdhi ke live. Për këtë natën, o Donald natën. Po që mendë dhe po piçka, Bena, të vish nesër në poshtë? O Ben. Ben, shit pra. O Ben, të vish nesër poshtë? Ah, okej. Hajde pajmë kafe besh nesër. Hajde pajmë kafe Hajde besh. Hajde kora 9 10, hajde. Më ne shkojmë hajmë drek. Dalim xhiro. E jo mirë lëre s'ka gjë, kujtoj se kujtoj lëre tash i vërtet. Si ngëllati kur dikin do marrin masën parandalimi, si për shembull? Po kora 10, hajde. A që të esë qohë më, dhe pse të më herët thëmë. Unë keni kujdes. Nëse dalim, nëse kemi çka bëjmë. Se pastaj të shkojmë deri në vend, afër të shkojmë një një orë larg të shumë. Të gjithë si staf do të sjellim në i kineze kaçurrelce. Por me rob shtëpie, ne kujtove kineze ti? A ka kineze kaçurrelce? Ose shkon. S'kom pa asnjëherë. As unë pra, pra ne po pyes. A kanë gjuhë herë vdes kinezi? Jo, s'kam gjuhë gjërë, po dishin kinezë. Për zotin unë kur s'kam gjuhë vdish kinezi, ata nuk kur i bëhet varrimi. Re, me dhe ndrejtë nuk kam dëgjuar vdish kinezë, se kam pasë kinezë e lagja, vdiqej. Unë s'kam gjuhë në herë. A ka kinezë kaçurrelce më vë? 0-2. Jo, s'ka. Sa bën e vëllai im. Natën bale, natën. valla. Jo, more. Po kinezë është atë zonë, jo as kinezë është atë zonë, s'kam O po. tle, o ti tle. Auditor. Jo Santana, s'kam po. O baba le po kinezë është atë zonë, a ka po? Kinezë ka parë 8 zane, me thënë drejtën. 7 zonë, 7 zonë. Euro 8 zane. Si 8 zonë? Jo 7 zane, 8 zane. Po 8 zonë s'ka, po a, me, me kështu me bark të moth, a ka po, si ka pepe. E di çfarë bënë të kinezët ta dish Deri ti? në zane ka. Deri në 9 zane, fiks. Që s'pas ka 8 zane. Po ku di unë ku i thënë 8 zonë? Një zan, dy zan, tre zan, katër zan, pesë zan, gjashtë zan, shtatë zan, tetë zan, nëntë zan, edhe del Fabio Lala i vogël. Jo, del kinez, del kinez rreth të shtëpisë. Po e bere me kineze, mund dali dhe ne kinez, nuk i di. Me vërtet, po me pas një kineze për për dashnore me anon shtatë zonë, a thu del, a thu del. E di çfarë bëjnë kinezët, e kam pa unë një video për zotin, ishin të kinezët, edhe vishin të këto qendrat e masazhit, e kapshin barkun këtu komplet ishin knat për shembull, kështu. Po po se kishte post, ku ishte barku këtu në fund fare, edhe e shtrydhi fort. Edhe e shoni vend vite barku shesh, ata nuk e di ku vite fëmija. I duhet barku barku shesh prapë, vëlla. Po ju, ju, ju del fëmijë zot na fal 100 gram, është domethënë për 50 gram aty i nervoz. Se di rët. Kurse ane ka zonat tona e, kanë edhe në 9 kg me lënë Po për zotin fëmijë më të bukur se kinez të vllai, nuk e ke. Jo, nuk e. Ke Po, pas po. janë si ato ato macet me me të bukur. Ka ke oni i shoqe kineze o breze, më bukuroshe, më king, o vllai si buçko, me ato mimikat, me ato gjë nuk e ke ide se sa gjë e bukur është vllai. A lindi si kinez, o vëlla? Ha? Si kinez. Si si kinez? Fëmija si kinez them. Nesër Po po. vllai, më më gjë e bukur o vllai si ajo goca nuk ka vllai, për zot. Apo çlidhin, apo çlidhin me ato leshtë e zinj sterra, ata koka fullur. 50 gram thot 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 Laçiani. I i top 50. Kinezët të bukur me vërtet. Të vjegjël po them unë. Kam parë një unë vëlla lindi 7 kinez me dy makina. Por unë s'kam gjuar ndonjëherë se vdiq kinezi apo vdiq kinezja. Kinezët janë janë si minj. Po sa ka gjuar ndonjëherë se vdiq, vdiq ndonjë kineze? Atje Kjo është vdes. kam gjuar aty aty ke lagja ime ka shumë kinezë vllai. A, a ka pa ndonjëherë se vdiq? Po ata s'merren vesh kur vdesin, po pa, pa do të përcjellin vllai. Po pra, s'kam gjuar ndonjëherë. Një më pak thotë ai vajti lesht. Aty dhe lagja ime dhe gjunaf e shtypi njeri, sa kishte në burgu ai, shkreti kishte bë 8 vjet. Sa doli, tak shtypi kinezin në burg prap. Bëj shaka se shtypi kinez. Po bëj shaka se s'ka shtyp kinez me vërtet, po ishte një çuzë më kujtu tani ka qenë me pajton të bardhë me rob shtëpie. Sa kishte dalë në burg shkreti 8 vjet kishte bë. Sa doli ore ditën e parë në darkë. Merr Po çuna, makinën, ti rrapin këtë lojë vllai. Makinën e re, sa kishte dalë në burg me në burg. goditet i rrapin këtë lojë pa menje. Edhe kishte ardhur i çun tash kishte ardhur nga Korça te motra vet aty në Durrës. E kishte patin kat 5, atë shtëpinë kat 5. Po me me një pikë i rrapin. Doli poshtë për dalë anës detit e je kupton? E kanë menge kinez. Ai çuni sa kishte ardhur nga Korça. E ta ketë marrë përpara me pajtonin e me rob shtëpie, për top. Mund ta ketë edhe rob shtëpie mbi 30 metra në ajër është. Ishte zjarr ajo vëlla. Edhe ka rënë direkt se gjynaf, po ka rënë direkt mund kosh te koshi plerave. Ba, ba, ba. A do ta bëjnë një në zemër ngura. vllai. A di se në me shku prapë në burg, ka shku, a ka shku prapë në burg shkruaj. Po po, në burg prapa jebu. Me sniping thonë. Qa bën kinezi kur mbush 20 vjeç o Fabio Lala? Rëp të feston. Jo. I bi vjec. Jo më shok. Kur ka bëjnë 20 vjeç bro. Bon 21, o hyn për 21, o. Po po po. Pse thu fre stres? Stres është i bjerë. Po se Zaku kur le, çfarë ngjyre i ka dhënë? Kur le, Kur lind. Kjo e dorë. Pre, qa ngjyre ka se Zaku dhënd kur lind, thot ky. Po pse i bardhi, qa ngjyre ka dhënd, dhe, Fabi Lala. S'ka hiq. Po pse se Zaku, pse të ketë? Të mos më dhon njerëzit live, mos pas më parë në herë, ti me pas 130 veta live, mos Pse më shkon dhon live. kinezi, pse shkon kinezi Live me më të kinema baja se sore, bicikletë? s'pas më parë në herë. Pse shkon kinezi me bicikletë në kinema? Po shkon veç me bicikletë, shkon në makinë me autobus. Sha se Por s'ka. ai shkon me bicikletë, valla, pse shkon me bicikletë do ta di unë. Po s'ka gjë tjetër, shkon me bicikletë. Jo, më valla. Ka trafik. Jo, më valla, për të pa film. Sak për. Pse qesh majmuni kur bie rrufeja? Pse që majmuni qesh kur bie rrufeja? Po. Qa, Këtë se di. qa, qa, qa është një, një zezak lartë në pemë? Bre, pse qesh majmuni kur bie rrufeja një herë, kjo që ka rrezik. Ore, qa është një zezak lartë në pemë? Ore, majmuni pse qesh ore? Ore, një zezak lartë në pemë, qa është? Ore, majmuni pse qesh? Ore, një zezak lartë në pemë, qa është? Ore, majmuni pse qesh? Ore, zezaku lart në pemë, dim se shisha mund të jetë ndaj avokat, ndaj frut i zi. Avokat, thot ne. si, si avokat? Po qa çështje është penale, mati? Avokatën. Se nuk e kapi rrufeja, jo. Ndaj frut, hajt se po ja fusim ndaj frut, i zi. Qa frutë, më? Po zezak, më? Zezak si poshtë pemë, si lartë pemë, si zezak. Zezak ngelet. Qesh se do si mret, jo, unë s'bën. Ore, pse Nëse thua është majmuni çela, është s'ka shoku, lidhje se ti majmuni, çela. majmuni është shoku im qesh, qesh se kur bie rrufeja se kujtojnë se po po, po i bëjnë foto. Ah, Sa Çunjo. pjesë, sa pjesë sa me majmuni. jo. Kemi dy me zogj në pemë. o. Kemi dy me zogj në pemë Fabio. Mirë, po unë tash i gjuj edhe vras katër. Sa zogj mbetën në pemë? Tet. Pse mbetën tet? Pa i bravo 4. Po. 12 minus 4, 8. Po pse aq pisa më ishin ata sot tre më fare, s'lëvizën në vendi? Ah, janë tre më kanë ikë, dhe më thënë. Po mirë, po mirë, kjo sikur t'i japish, po në realitet 8 ngeli. Unë nuk thash, o vlla, unë thash ato që ngelën te pema, nuk thash Ja, sa ato zogj kanë ngelë brava. asnjë, se ato kanë ikë, ato për frikë kanë ikë ato. E, Dakor. Pse se sa ku mban rripin e bardhë, po thot njëri këtu, po këtë as unë se di këtë, di kastra, ma ma thoi tani me komente që pse ta dim. Pse se sa ku marr rripin e bardhë? Të, S'besoj se ka lidhje kjo, nuk mund të të jetë. dior. Po se i ziu nuk i duket është i ka rripë, po s'është i zi. Jo, Se di unë këtë. Ky që komentoi na i thot, unë se di rrop. Xhulio, Zezaku vesh edhe këmish zez, nuk ka lidhje. me maj pantallonat i bie, po, po ku di gjë të na thot ky. Me maj pantallonat, thot, por ajo është. E, orte, më thot njoni O, mu, Giulio. Kali, Qeni, Rosa, Pata, sa kafsh janë? Veza bëri pulën pula veza. Si the, si the, si the? E, Kali, Qeni, Rosa, Pata, sa kafshë janë? Po, po dy pros atë në shpend ajo. Tre kafsh, një, një shpend. Unë them dy kafsh, dy shpenda, se Rosa dhe Pata hinë ke shpendat. Po mirë, ta them unë atë plak. Si theti kali, Kali qeni pata rosa. Po pra, po ta thush shpeta ndryshe. Qa thash unë tash? Kali qeni pata rosa. Po pra, dy kafshë, dy shpend. Jo, më valla, unë thash që liqeni ka dhe pata dhe rosa. Ka liqeni. Liqeni ka dhe pata dhe rosa, po thosha unë. Nuk e di çfarë po thoshe ti. Ah, o mirë, ja kam thënë gabim pra unë. O dhe me tregu i del, del i gabel për burgu, Okej, ha. Gjen Ferrari, futët me parking, që s'kishte ku me shku Gjen Ferrari me qelca më ta, del në qytet e nal policia. Edhe i thot dokumentet, hap këskotin, shit i pasaport, kishte shan pasaport e Leonardo DiCaprio, si ka ly filmin Titaniku. I thot polici, polici, se ky ishte gabil. O i thot, se s'moj men, thot Titaniku, a për mysa a djeg. Se ky ishte i zi. Po vllai, ishte njoni ke pesa aty, i plas goma aty, i del goma, i thyet ajo, i, i thyet bullonat. Edhe mblidhen aty 40 veta, si t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë, me bum, me bum, s'po ja gjeshin dot zgjidhjen, se s'kishin bullona. Edhe del njoni aty nga i budalla nga pesa. I thot, i ki shkolle, Bajaramu, a unë shë dheme. Carteri fiton pra të dashur telespektatorë. Ku shko ky me 72 pikë më? Ore, o zotëri, se kishim mendë te Barcelona po lera tani më Edhe, po kosë, a e se për lojë po mbaru kështu punë, pra shoku. fiton. E lohet me mua, o çi. Edhe në Ha, gjoti, u tregoj Barceletën, ha. edhe edhe ju, ju del ai ju del ai budallai ke pesa, i fishallon nga sipër. O, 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 o shoki thot. Gjoni këtu Gjoni thot. Merrni gj- nga merrni nga nga nga, nga tre gomat nga i viti, thot edhe veja një vitat kësaj, thot edhe ik puntat. Kupton? Gjuna, hajde ta mujsim Wolfi. Ata Sa i i thon, sa i thon trap trap të pasagjerë e kap. Çuna gifti para 3, tek gifti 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 3, Tani në çuna goca. 18 si shit, rob ha vetë të burr. Vazhdoni ju lojë Ikë, bani seriozisht, shqiptar. me me Ore, po kur bi, kur bi, ç'a bën kinezi kur bi shi? E let bjeri. E ta pas kanë thënë në komente. Robt e shtëpisë vazhdona këto disa du deri në mëngjes. Të rregulloj unë pa komente fare, do t'i mbyll komentet. Jo, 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 ta besoj. Ti më thuj mu mos i lexo komentet ti. Çfarë burr mos i lexo komentet. Jo, si lexoj burrash. Me rob shtëpie ma thuj pa lexo komentet. Pse pse rri shtylla në këmbë? Po është gulmë në tokë. Jo. Pse rri shtylla në këmbë? Po. Po është gulmë në tokë, se ai s'mund të rrinë në Po këmbë. për Jo, më për shok. të mat për të mat korrentin më shumë. Jo. Ti do Jo, ki të thot, si- a pse Jo, rri më brava. shtylla në këmbë, a si rri në këmbë? S'ka ka rrikë tutë. Vazhdojmë. S'ka këmbë, ajo. S'ka këmbë, ajo. Vazhdojmë. Pse bie shiu? Pse keni pa në shtyllë ju që ulet? Pse bie shiu? Pse bie shiu që të lagi tokën? Jo, Po bie se ka thënë atyra. se s'ka shkallë zbresi. Po hajde më be, hajde. Kot s'ka shka të zbrej. Hajde më e bëj, hajde, po kështu e shumë, vëlla, kjo është, nuk ka lidhje vëlla, këto janë thjesht për qesh, e kupton? Prit, prit se më ka thënë njëri një Si del, buk. si del kinezi në deti kuq? Po s'shkon det hiq. Ore si del thosh ere. O vllai është i kinez, ka kokën lum, rakun sum. Si do ta heqi kanapien pa e grisë e pa e lag. Si do të heqi kanapien pa e grisë e pa e lag? Ha. I lagur del, mori i lagur, kinezi. E lexove aty prandaj. Po, e lexova. Gjorë, shok, ma ma gje, ma gje, është i kinez, ka kokën lum, ka një sum. Si do ta heqi Po, vllai? Giulio. Pa e grisë, pa e lag. Po e Shumë bukur vëlla, pa gris pa e lag, e heq kanapien vëlla, i heq kokët e këto, të janë ato kështu mbrapsh, a kupton? Edhe i thot atit mbrapa, o vëlla, i gjë pa kari sa ta heq. Kanatierën. E heq kanatierën, do ta shi mbaron punën. Po, Po shok, ai ai shoku rri me vdek. Giulio. Një se shë edhe unë. O vlla, shë që jam bën njëni, o, o babale, se te që ke i fort për këto. Ai që e prodhon, e shet. Ai që Arkivoli, arkivoli, arkivoli. Ah, okay. Ah, okay. Çka ka i fort të Fabio? Çka i fort të Fabio? Do t'ju them Po di unë shka e di. Pa e them fare ti arkivoli, mbyllën si muhabet. Do t'ju them i Barcalet vjetër. Me, me këto Gjermani, Italiani, Shqiptari. Ishte i, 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 i ndërtes 5 kaqe. O Liana, o Giulio. Në çdo kat ishte kaj femër e bukur. I thot Gjermanit, po i kape, i qive të pesta, që ku ke çelëset e ndërtesës është e jotja. Futet Gjermani deri në kat tretë. Futet italiani deri në kat katër, futet shqiptari nesër në 5 katër dhe vonohet i gjysë ore. Shkon atje nalt, e gjen ti ra me dorë në qati. Po që të bon, po sa është marrë në qati. Ti ra me dorë në qati. Po është marrë në qati. Dhe ka dhe janë barsaleta deshme. Mbretër e shtrirë, mbretër e si ishte kjo? Mbreti i shtrirë, mbretëresha fut e nxirr. Jo më shoku se ngatrrove. Kjo është ë, mbretëresha shtrirë, mbreti fut e nxirr, se ka shkruar gabim ky zotëria. Mos lexo, mos i komentet, mos i komentet, ashtu gjeni rot. Po jo më jo, se shohim komentet, pa janë është shumë e thjeshtë sa makina shepse. Shif më shif, mos i le, mos i lexoj komentet aty. Jo, s'pata koment, nuk pata koment, atë ta bëj Po fort. lere më Fabio. O Jo, Fabio. ti e tha gabim që në fillim. Se thash unë gabim, më komentoi njëri këtu e lexova, po ka thënë ai. gabim. Ah, E di çfarë mund të mbash pa e prekur kurr? Emrin. Kish një një papagallo ti babare, edhe kalo, kalote i polic aty për ditë. Edhe ky papagalli i thote, i thote, o polic, të shifsha në vesh. Një herë, dy herë ky polici i shko, i shko aty, i thot atij pronarit, që në këtu, i thot, po më foli, po më shajti dhe herë, i thot, do t'ja fus në plumb, i thot, a kupton. E i thot ky pronari papagall, o legen, i thot, mos ashtu thot se do të vrasin, e kaj. Unë e di këtë. Mos i fol moj, thot se, se do të vrasin, njëri thot nuk i flas. Loki në rrugë shkarin që se na tha. Kalo ditë dita i polici kështu, ditën e parë kalo si flet, kalo ditën e dytë i bo kështu kashirllik. Sa kalo ditën e tretë, edhe se ishte me e polici, ishte me nxitim, papagalli. I si shkolle, a kupton, sa këta e kokën ai. Po, nuk i foli, a kupton. I të gjithë O mishi, natën, natën që të E di dhe unë, e di dhe unë një, edhe këta e disha, po di dhe një, një origjinal si kjo, me punën e policit, kalonte aty, edhe i thotë që thoj mos më shaj moj, thotë, valla, se po më shau, thotë, do ta vrasi, thotë. Nëse e shau prapë, ai vetë aty thotë sa lek do thotë masë papagall. Nuk e shet papagallin, thotë, ore sa lek do i thotë. Ja mori papagallin, ne e paguajti, e mori futin në thesë, e iku në shtëpi. Një ta marr papagallin, një të lyrë, një të lirë, lidh grykën thesit, i fut në dhomë, mbyll dyert që mos tikte. Edhe kap rrotullo thesin në shtëpi, qiu motrën në pisat ngordhë. Mbas 10 minutash hap thesin. Kje kokën lart papagalli e Qia motrën dha. Gjithë këtë me vetëm unë ky ky bythqiri pas kemi ngelur gjallë. tha. Ja pas ka fut, ja pas ka fut. Ka Barsaleta me shumicë, po si, si maj me numër, do. E kuptova, po, e kuptova. Po i gavaru që kam pas shumë. Kam A thu ka shanë papagalli kozakut? është muhabeti Barsaleta, është Ndoshta. Edhe me e treguar. Jo çuna mos i qini e nonën me 9 pikë, po pa jep një burrë 3 pikë në atëherë bëjmë Qa Barcelona. dallimi ka, qa dallimi ka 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 kari në avionin çuna? Vërtet, atë respekt. Shishki? Nuk ka dritare. Qa dallimi ka kari në avionin? S'ka dritare. Avi, avioni kur ngrihet bëhet i vogël. E gjeti Olsi. Kari kur ngrihet së madhohet. Avioni kur ngrihet së voglohet. E, dini këta u metë metë ka nona 20 ditë pa nxju nxju këtë lezet. Si ishte kjo? O, o Ols, ishte njoni Ols, ene, i shkote një i plake, i hypte man, i hate manat. Ja këse puma e tonë, i shko Ajo plaka vjetra kishte emrin Meti, i thot zbrit poshtë, i thot se na e ke fiksu, thot na ke maru. Gjithë ata shtatët. Po dhe ultë thot se po zbrita plok, o plak poshtë kam qi. Me qanë ka i shtrim ti zbret. Zbret Meti, e thon mirë plakën e hiken i thirr plaka, o Met, o Met, ka nana 20 vjet se se ka një këtë lezet. Kur të vish me harë mana, se ajo një herë ka nana. Di shumë unë në burg, si harroj. Jam gati, jam gati për ju, jam gati për ju sot me 5 këngë mas këtyre babale thot Grizzly. Me 5 këngë gati. Kupton ti Olsi apo jo? I ka po gati I Javier. ka bo gati 5 këngë, 5 refrena. Si me i knu, me i knu këtu live. Live, live. Po kush o Grizzly? Sot kam ardhur përgatit thot. Grizzly është njëri këtu. Po si knon është këngëtar. Po. A knon në kështu bën videoklip apo knon? Ajo dro, ajo do trut ajo. Olciço. Po Giulio, a? Kam nisin të bukur shumë zë privat, po si shoh do tani privat në vë. Nuk ka rap, nuk ka rap. Avela të mirë thënë Grizzly ka bo kongë të e pam pam. thënë. Pam pam gjyshi. Si pam pam, kështu kur lujm, kur ishim fëmijë, si kur lujm pam pam? Jo, jo, është Pam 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 pam. Hajde, hajde te baba. Po po, çfarë është kjo burr? Është një gjë që e shef po nuk i bë dot foto. Se di robt. Asu se di kjo. Telefoni si kem dorë ti. Po foto i pa telefonit, i zi pe këtë. Po që ati, që ti si kam dorën, s'unë i bëjnë. Po ti që kam dorë i bëj pa me telefon tjetër, prap që si pe kam dot. Aha, po e kem dorë pra sot. Allah, çdo gjë që mund të kem dorë unë i bëj foto, o plak. Veç telefonit tanë jo. Po që si po kam dot, valla, me telefon tjetër, me telefonin tim. Ma dheu njoni sa i ban me pasqyrë. Pasqyrë, thotë. Pasqyrës nuk i ba foto. Pasqyrës i bën foto, ti si s'bën këtë foto pasqyrës? Se di pra të na thot ki. Po lëre më çu si bën këtë foto pasqyrës ti. Ja, pra, zëre se, zëre se pasqyra është se, se televizor, a i bone foto. Po, oh. i boni. Shnet, pra, si të Ora jem të thonë unë si ju, se se të për A je të thonë Vetëm zërit, Allah, vetëm zërit, po zëri se ken dorë prapë ju zë. Bre zër, zonin, zonin thuj se fusim xhep në, si ti të thonë. Po, po zërit nuk ka lidhje, Allah, zëri nuk se mbajnë dorë. Ëndrra, ëndrra. Hajde, hajde, karë me bole. Barsaleta, barsaleta, barsaleta pa vlefshme. O vlla, ëndrra se ken dorë. As ëndrrën se ken. Ai thotë se gjë që ken dorë, thotë ai, se bën të foto. Aha. Çdo lloj gjë që mund të kem në dorë, unë i bëj foto. Çfarë kemi përpara ne? Njoni që ka histori e gjatë thot ki, një shok ka gjetur thot një unaz me gusht si diamantet me sy të lirë e shikon me kamer nuk e kap dot. S'ka lidhje kjo. Hijes, hijes, o bro. O, U, S, S, M, Edhe, edhe hijes, edhe hijes i bën foto. Hijes i bën foto, o zemra. Ja. Me fakte thu. Ja thuj ore, kush e ka. Ja thuj, a hija kamës time që kjo po. Ore kush e ka bë veza pulën apo pula vezën? Po the se ka gjetur i madhi do gjejmë ne. E din. Me qenë të pa ëndrë, me e futi port, a i bën ëndrë screenshot? E din, e din këta këta. Veza pulën ore. Po vezën kush e bëri? Kush e bëri vezën apo Klevis Çela? E, po këta o komshijet qifsha stilin, a e di? Unë di atë, o doktor të qifsha nënën, gruja vdiqën theva kemë. Po pak a shumë që shtonë. Thuje. Pra, na i më kujtu në gjithë të këtë. O komshie, o komshie qifsha stilin, gruja vdiqën theva bilin. Laboratori. E njëjtë është. Tap tap njerëz. Dinë. Ishin mbledh kafshët e pyllit, tu prit ke furra bukës. Arusha ishte e para. Vezën një shpend, një shpend tjetër i ngjashëm me pulën dhe ka evoluar. Po ajo shpenda tjetër që ishte e ngjashme me pulën, kush e bëri? Pula atë shpendën që ishte e ngjashme me pulën, apo veza atë shpendën që ishte e ngjashme me pulën? E kupton ti tash? Që se gjen dot prap? Giulio. E sa të kanë me dhe bale. Edhe 28 vjet TikTok. Ja të bëni pyetje unë, si e ka emrin ai që lun, që run pulat? Pulaxhiu. Se besoj. Klevis Çela. Laka poshi. Skenza e bëri. E ka bëri i madhi Zot. Ka kryer Zotit, janë punë të Zotit, janë punë tona. Gjeli ru pulat. Gjeli i shtyp pulat, vëlla. I shkel. Nuk i ru. Për histori dinor, jo, si s'janë kriju, s'janë kriju njerëzimi. Janë qinë në grup të djori të s'di kush e ka lënë mrena. Si si është kriju njerëzimi? Njeriu si janë kriju. O vlla, është gjithë Janë janë dorë të Zotit. Del pra me tregu barceletën, jo. Të thashë se zoti po thash lere. Se di pse s'ka pula cicare të shtëpisë, no se di. Si e ka emrin gruaja peshkaqenit? Gjë këtu ti. Ajo që themi ne, o Fiori, ajo që them unë për herë, që them ore peshka buçe, okej, është thjesht një shaka, batut, nuk ka peshka buçe me vërtet. Gruaja peshkaqenit nuk se di se ka emrin, po peshka buçja nuk kesh. Vlla gruaja peshkaqenit, peshkaqeni s'ka grua hiç një. Po që s'paska grua peshkaqeni më plaku. Ka peshkaqen femër, peshkaqen mashkull. Peshkaqen, pesh, peshkaqenesh. Peshkaqen ovica. Peshkaqen Peshkaqeneja. Peshkaqeneja. Po, se Peshkaqen ovica. peshkaqeneja. Është ka qenë e vica, si i thënë Dibran? Kush e la me bar mamani e Jezusit? Nuk e di vëlla. Si i thënë Dibran dhe Fabio kësaj? Jezusi ka qenë profet vëlla. E di, e di, e gjuha. Ha? Kështu që Si i kam thënë dëgjuar edhe shumë e shumë njerëz tu. Kam dëgjuar shumë e shumë njerëz tu vëlla që thonë Skënderbeu. A, nuk thënë, Po, e di, e nuk di, thënë e di. emrin, po thënë, nuk thënë Fabio Vica, si thënë. Po, bravo, bravo. My way. Kam dëgjuar shumë njerëz tu dhe madje shqiptarë, kisha llafin që thonë jemi katolik sepse nuk na pushtoi dot turku. Në rregull. Le këta e di me që na janë të thjeshtë. Jam dakord me juve. Po jeni katolik se s'u pushtoi turku, po ju pushtoi Roma. Mos E, po, harroni. Po burri, Po i po poshtoi burri Roma. balenës, po burri Ha? balenës e babala? Burri balenës. Po. Balena mashkull, balena femër, o zotri. Ato të Po, dyja po. nuk bëjnë seks, që ta kuptosh ti. Nuk janë si njerëzit. Ajo zonja lëshon vezët, ky zotria lëshon spermën rrugës. A nuk bëjnë seks be? Jo, më shok. Po s'kan kërvat pra, pra ne. Si është O bëjnë? bale, pse gjeli s'ka duar?